Pjestar të njësive speciale policore po tregojnë se janë të përgatitur për të mbrojtur një person të rëndësishëm. Ata sot në kazermën e Linden në Shkup realizojnë stërvitjen e quajtur VIP 2017. Në stërvitje morën pjesë policë të njësitit për detyra speciale dhe të sektorit për mbrojtje të personaliteteve dhe objekteve të caktuara. Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasovski ishte për të parë stërvitjen nga afër. Denes ka se pokaja profesionalnost, efikasnost. Sot u tregua profesionalizmi, efikasiteti, përgatitja e kësaj njësie dhe të sektorit për mbrojtje të personaliteteve dhe objekteve të caktuara. Mund të jemi të kënaqur nga ajo që prezantoi policia e Maqedonisë. Ajo në mënyrë shtesë na obligon neve si udhëheqësi e Ministrisë së Brendshme që të krijojmë kushte për punë e gjithë kjo me qëllim që të kemi qytetar dhe një shtet më të sigurt. Spasovski theksoi se stërvitja është e zakonshme dhe se nuk ka ndonjë kërcënim direkt apo ndonjë dyshim për sulme të mundshme ndaj zyrtarëve të lartë të Maqedonisë. Ai thot se ligji parashikon sigurinë të detyruar për disa persona të Maqedonisë dhe mosafir të huaj. Rregulloret tona pozitive ligjore në këtë aspekt janë ashtu siç janë në fuqi dhe për disa persona nuk janë shumë, 2-3 persona në Republikën e Maqedonisë, kryetari, kryeministri dhe kryetari i kuvendit për të cilët vlen shkalla e parë sigurisë, sikur edhe kur vijnë mysafir të huaj. Sipas Spasovskit, kjo është hera parë që njësitë speciale bëjnë ushtrime të përbashkëta për një skenar të mbrojtjes së VIP personave, gjatë kohës kur ato janë në mbrojtje të Ministrisë së Punëve të Brendshme.